Lejja ka sjellë në kujtesë 320 vjetorin e kuvendit të Arbrit, një nga ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar pas bisedës së Gjergj Kastriotit me 2 mars të vitit 1444. Në kishën ku mbajt kuvendi në Mërçi u organizua një veprimtari përkujtimore, ku ishin të pranishëm historianë, autoritetet lokale, deputet, banorë të zonës, si dhe përfaqësues nga të gjitha trevat shqiptare. Cili Arbrit që mbajt në kishën e Shëndjonit në Mërçi në ndërtimin e Zot Vincenz Majevicit, kura kishte vetëm 31 vjeç, ishte me rëndësi të jashtëzakonshme për fatet e kishës katolike në trurë shqiptare, të gjuhën shqipe, të identitetit etnik të kombit shqiptare. Ishte data 14 janar e kuvendit do bionte edhe me 15 dhe 16 janar, kur në përfundim të punimeve bajitit të gjitha trojeve të kishës katolike, si dhe delegatet e tjerë në nënshkruan dekretin e kuvendit të Arbrit, të cilat u votuar në latinisht dhe shqip në vitin 1706. Ngjarje madhe për kishën katolike, për komunitetin katolik, shqiptar, por ajo që vlerësoj më shumë unë, është ngjarje madhe për historinë e Shqipërisë. Këtu është shkruar një nga faqet e lavdishme të historisë sonë. Kryebashkiaku i Lezhës Pirindreu shpreh se kjo ngjarje përkujtimore po merr gjithnjë më shumë vëmendje, kjo dhe fal ndërhyrjes që po bëhet në restaurimin e kishës ku mbajt kuvendi Arbrit. Në fakt gjithë falënderimi jon, gjithë medalja e kësaj që po ndodh këtu është e Dominik Kugjinit. Dhe për hijes vërtetës duhet pranuar se është ai iniciatori i transformimit të disa objekteve të rëndësishme që kanë bënë me disa momente të jashtëzakonshme në historinë shqiptare, por që i përkasin territorit të Lezhës. Pjesë e kësaj ceremonie përkujtimore ishte edhe promovimi relacionit të Imzot Vincenz Majevic, që është botuar në gjuhën shqipe. Kuvendi kishtar i Arbrit ishte një mbledhje e klerit katolik shqiptar, mbajtur me 14 dhe 15 janar 1703 në kishën e Shëngjon Kryepremit në fshatin Mërçi të Lezhës, me përkrajen e papës me preardhje shqiptare Klementi 11. Ndër vendimet kryesore të marra ishin kërkesat për të hapur shkolla dhe për të botuar libra në gjuhën shqipe, të cilat u zbatuan gjatë shekullit të 18 dhe 19, me disa botime fetare të bëra në dialektin e Shkodrës.